Përshëndetje për gjithë edhe njerë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 13:30 këtu në News24. Pas pak në lajme do të ndiqni. Për herë të parë u mblodh sot Komisioni Hetimor për lishmërinë e vendimeve të presidentit Meta. Opozita kërkoi që për këtë çështje të pritet ngritja e gjykatës kushtetuese, ndërsa vetë Meta e quajti propagandë antipresident që nuk ndihmon në zgjidhjen e krizës. Komisioni i Ekonomisë rrëzoi sot 4 dekretet presidentit për rikthimin në kuvend të disa ligjeve, mes të cilave edhe koncesionet për rrugët Orikun Dukat dhe Milot Balltren. PD-ju ka dërguar ndërkombëtarëve dhe OSB Odirit një raport mbi shkeljet dhe palishmëritë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit në mënyrë që ato të pasqyrohen në raportin final të OSB Odirit për këto zgjedhje. Kjo konfirmohet për News24 nga eksponent të Partisë Demokratike dhe aleatët e saj. Ambasada amerikane, e cila po monitoron dhe mbështet reformën në drejtësi, ka shpjeguar sot në një video funksionimin e gjitha institucioneve të reja të ngritura në kuadër të saj, duke theksuar se reforma do të bëjë që të gjithë të jenë të barabartë përpara ligjit. Bashkia e Korçës vendosi që fermerëve t'ju vërë në dispozicion tregun e qytetit gjatorëve të natës deri në 8 të mëngjesit, por ky vendim nuk është pritur as pak mirë prej tyre. Fermerët paralajmëruan të tjera hapa për të kundërshtuar vendimin. Një vark me pasagjer u përfshi nga flakët në Kaliforni me 39 persona në bord, 25 vetë janë konfirmuar të vdekur, ndërsa 9 të tjerë rezultojnë ende të zhdukur dhe për ta vjojnë kërkimet. 5 persona kanë humbur jetën për shkak të uraganit Dorian që ka goditur ishujt Bahamas, megjithatë bëhet e ditur se uragani është dobësuar duke kaluar nga kategoria e 5 në të tretën. Nisim kështu më gjërësisht edicionin informativ, nis nga puna Komisioni Hetimor për të kontrolluar lishmërinë e veprimeve të presidentit Ilir Meta lidhur me zhvillimin e zgjedhjeve vendore. Sot komisioni ka miratuar planin e veprimit i cili zgjat deri në 8 tetor, në agjendën e të cilit është edhe thirrja e kreut shtetit në seancë dëgjimore. Drejtuesi i këtij komisioni, Ulsi Manja, lajmëroi gjithashtu mbërritje në Tiranë më datë 9 shtator të një grupi ekspertësh nga Komisioni i Venecias, të cilëve Komisioni Hetimor ju është drejtuar për opinion. Komisioni posaçëm hetimor u është drejtuar gjatë muajve të verës disa institucioneve shtetërore, u është kërkuar dokumentacioni i duhur në lidhje me objektin e hetimit. Që të 7 institucionet kanë sjellë përgjigje, pasi është administruar ky dokumentacion, kemi ardhur sot në këtë projekt plan hetimi për ta miratuar e më pas, sipas nenit 15 ligjit për komisionet hetimore, të deklarojmë fillimin e hetimeve. Seancë dëgjimore me presidentin e Republikës si detyrim i nenit 112.3 Rregullorës Kuvendit të Shqipërisë, dua të sjell në vëmendjen e kolegëve që një panel ekspertësh të Komisionit të Venecias, të cilit ne Ilir Meta nisjen e hetimeve për shkarkimin e tij nga Komisioni Hetimor cilëson një propagandë antipresident e cila nuk ndihmon sundimin. Mirë, ne do ta ndjekim pas pak kronikën, shkojmë menjëherë në Partinë Demokratike. Buxhetin e shtetit duke i çuar fondet në xhepat e miqve të kryeministrit me koncesione e PPP-ra, tani ka ardhur radha që vartësit e Edi Ramës të bëjnë kërdin me fondet që jepen për shtimin e vendeve të reja të punës. Vjedhja me këto fonde është bërë norm qysh kur vetë kryeministri deklaroi më të madhe në janar të 2018-s, se e kishte marrë në patronazh këtë sektor në mënyrë që të shmangen abuzimet. Për hapjen e vendeve të reja të punës ekzistojnë një sër programesh të posaçme, kryesisht drejtuar shtresave në nevojë, me qëllim përfshirjen e tyre në tregun aktiv të punës. Por fatkeqësisht, babëzia e rilindjes nuk po lë asnjë qindark që të mbërrijë tek qytetarët. Rasti më flagrant i shpërdorimeve është zyra punës në Shkodër, ku drejtoresha Roza Fazmiani, në bekimin e shefës së SAR Edlira Demiraj, po shpërndan në mënyrë klienteliste fondet publike për subjektet që janë të gatshme të bashkëpunojnë me këtë skemë korruptive. E njohur si zonja e 20%-shit, Zmiani, siç provohet edhe nga provat e publikuara në ekran,
abuzon me fondet publike duke paguar për punësimin e punëtorëve që prej kohësh figuronin si të punësuar në evidencat e firmës Delia. Nga dokumentet bashklidhur vërihet qartazi që Zmiani në mënyrë klienteliste po shpërdoron fondet publike për trajnim në punë dhe punësim. Pasi, sipas VKM numër 47/2008, kërkohet qartazi përfshirja në këtë projekt vetëm e punë kërkuesve të pa punë, por në realitet ajo ka përfshirë si përfitues fondesh njerëz të punësuar qysh kohë më parë në subjektin Delia Impex. Pra, punonjës që derdhin kontribute rregullisht për gjatë gjithë vitit, regjistrohen fiktivisht si të papunë në sistemin e shërbimit kombëtar të punësimit, për t'u regjistruar më pas si përfitues të programit të zyrës së punës. Drejtoresha e rilindjes, në vend që t'u jap shansin për punësim punëkërkuesve afatgjat, ripunëson punonjësit e firmës Delia. Në këmbim të 20% të shifrës totale që jepet nga projekti shtetëror për hapjen e vendeve të reja të punës. Ky skandaliri tregon se centralizimi i fondeve, qoftë për hapjen e vendeve të reja të punës, qoftë për skemën e ndihmës ekonomike dhe asistencës sociale, nuk u bë për shmangjen e abuzimeve, por vetëm për përqendrimin e fondeve në dorë të drejtorëve e drejtoreshave të partisë. Këto fonde kanalizohen më pas si përqindje që drejtorët i marrin orë takëri me firmat e partisë, duke grapitur edhe qindarkat e fundit që shteti jep për luftën kundër varfërisë. Sot Shqipëria është shteti më i varfër i Europës dhe do të vijojë që të varfrit të bëhen më të varfër, ndërsa të pasurit akoma më të pasur. Sa kohë Edi Rama do vijojë të mbajë në patronazh të gjithë buxhetin e shtetit, duke e ndarë atë vetëm për shërbime partijake me drejtoreshat e partisë dhe firmat e partisë në çdo qark. Që parat publike të mos vidhen, por të kthehen në vende pune e ndihme sociale ka vetëm një rrugë: largimin e Edi Ramës dhe bandën e tij që po grabit Shqipërinë. Ju faleminderit. Ishte Izmir Kinaku në këtë deklarat për mediat nga Partia Demokratike. I rikthehemi edhe një herë reagimit që pati presidenti i vendit Ilir Meta, nisjen e hetimeve për shkarkimin e tij nga Komisioni Hetimor. Ai e cilëson një propaganda antipresident, e cila nuk ndihmon sundimin e ligjit që është kusht për çeljen e negociatave në 18 tetor nga Bashkimi Evropian për vendin ton. Dërguar ndërkombëtarëve dhe OSBE-Odirit një raport mbi shkeljet dhe palishmëritë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit në mënyrë që ato të pasqyrohen në raportin final të OSBE-Odirit për këto zgjedhje. Kjo konfirmohet për News24 nga eksponent Partisë Demokratike dhe aleatët e saj. Aleatët e Lulzim Bashës zbulojnë se Partia Demokratike ka përgatitur një raport të detajuar mbi shkeljet dhe palishmëritë në zgjedhjet e 30 qershorit dhe u ka dërguar atë partnerëve ndërkombëtar. Mediu e ndoka tregojnë se në këtë raport ka prova konkrete që implikojnë Partinë Socialiste në vjedhjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Një raport me të gjitha faktet që ka ndodhur gjatë këtij procesi fars zgjedhor dhe ka përcjell pranë autoriteteve do në Shtetet Bashkuara, në Bashkimin Evropian, në OSBE, në ODIR e kështu me radhë, të gjitha autoritetet për të parë realitetin shqiptar të çështë. Janë të gjitha dokumentat që opozita ka pasur në dispozicion në ditë zgjedhjeve. Duke filluar nga rritja e numrit votuesve, pra janë pamjet filmike, janë fotografit, janë elementet kriminal që kanë marrë pjesë, është interferimi i drejtuesave të pushtetit duke ushtruar presion ndaj administratës që ato të dalin në zgjedhje, janë personazhet që shifen disa herë duke i marrë njerëzit me forcë dhe me dhunë për shtëpitë e tyre, duke i ushtruar presion për vendin e punës, janë filmimet e komisionerëve të cilët moshin kutitë e votimit, pra janë prova pafund. Po çfarë përmban eksaktësisht raporti i Partisë Demokratike, i cili është dorëzuar tashmë OSBE-Odirit? Raporti përmban çdo lloj prove, provë shkresore, provë material filmik,
video, fotografi, denoncime të personave të ndryshme, mesazhe, të cilat janë bërë publike, një pjesë edhe në portalet, një pjesë nuk janë bërë publike, të cilat u drejtojnë strukturave të Partisë Socialiste, të cilat i udhëzojnë si të rritin në mënyrë fiktive pjesëmarrjen në procesin e votimit dhe një sër dokumentash të tjera, të cilat nuk janë bërë publike, por në mënyrë të detajuar janë bashkangjitur raportit në çdo kapitull tip për të ilustruar atë që neve kemi thënë. Neve kemi thënë, i qëndrojmë dhe tashmë nuk ka ngel i madh dhe i vogël, jo vetëm Shqipëri, por dhe nga ata të cilët na asistojnë dhe mbikëqyrojnë procesin zgjedhor, pa u bindur që Edi Rama nuk bën dot zgjedhje, Edi Rama nuk do të bëjë zgjedhje dhe Edi Rama dhe kur garon vetë nuk i shpëton dot tundimit për të futur duart në proces dhe për të vjedhur vetë procesin. Paralelisht me Partinë Demokratike edhe LSI ka përgatitur një raport të saj mbi zgjedhjet e 30 qershorit, që sipas eksponentëve të kësaj partie, po ashtu përmban prova se në 30 qershor zgjedhjet u manipuluan. Ka një pafundësi faktesh dhe denoncimesh të provuara lidhur me turpin e votimeve të 30 qershorit për të provuar njëherë përgjithmonë për të hequr dhe të huajve çdo lloj iluzioni që në Shqipëri drejton një kryeministër që si hajdut votash dhe manipulues votash dhe kriminalizues i procesit të votimeve as është parë dhe as nuk do të shihet më kurrë në Shqipëri për të gjitha llojet e variacionit ka manipulimi, qoftë me edhe votash në kuti, qoftë me votim të hapur, qoftë me shënim njerëzish nga lista që se ekzistojnë fare, qoftë njerëz që kanë bërë sikur kanë votuar s'kan qenë fare në Shqipëri, qoftë mënyrën e numërimit ku janë mbyllur brenda etj. Është një variacion kaq i madh sa s'ka ku të vej më. Pritet që raportet në fjalë të bëhen publik vetëm pas raportit përfundimtar që ODIR do të publikojë për zgjedhjet e 30 qershorit në Shqipëri, të cilat u zhvilluan pa pjesëmarrjen e Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. Reforma në drejtësi në Shqipëri mbetet prioritet i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ambasada amerikane, e cila po monitoron dhe mbështet procesin, ka treguar sot në një video të gjitha institucionet e reja që u ngritën që për vitin 2016 dhe funksionimin e tyre. Në video shpjegohet për publikun se çfarë pritet të ndodhë dhe cilat janë përfitimet që qytetarët e thjeshtë do të kenë. Çfarë është reforma në drejtësi? Në korrik 2016, Parlamenti i Shqipërisë votoi unanimisht për të ndryshuar 1/3 e kushtetutës, me qëllim që të transformojë sistemi i drejtësisë në mënyrë që ai të trajtojë si duhet korrupsionin, krimin e organizuar, si dhe çështjet e përditshme në gjykata. Kushtetuta e resiguron që Shqipëria të ketë gjyqtar të pastër, si dhe mbikëqyrje për të siguruar që kushdo vepron sipas rregullave. Si? Së pari, me sistemin e ri, të gjithë 800 gjyqtarët dhe prokurorët shqiptar duhet të rivlerësohen. Gjatë rivlerësimit shqyrtohet nëse gjyqtarët dhe prokurorët kanë burime të pashpjegueshme pasurie, nëse kanë lidhje me krimin e organizuar dhe nëse janë të aftë. Nëse dështojnë në qoftë edhe në një nga këto, ata përjashtohen. Rivlerësimi siguron që gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar të mos futen në sistemin e ri, për t'ju siguruar që ju dhe kushdo tjetër të mund keni një proces gjyqësor të drejtë. Siguron po ashtu që të këqinj të shkojnë në burg. E dim që ky proces po kryhet në mënyrë të drejtë, sepse vëzhgues europian dhe amerikan, si pjesë e organizimit të njohur si Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit ONM, vëzhgojnë procesin e rivlerësimit dhe sigurohen që ai të jetë i drejtë dhe të kryhet në mënyrë korrekte. Si do të garantojë sistemi i ri që të gjithë të veprojnë sipas rregullave? Me sistemin e ri krijohen dy organe të reja, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i njohur si KLP, dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor ose shkurt KLG. Çfarë bëjnë këto organe? Detyra e KLG është të sigurohet që gjyqtarët e rivlerësuar që kanë kaluar vettingun vendosen në detyrat e përshtatshme dhe më pas të sigurohet që ata zbatojnë rregullat. KLP bën të njëjtën gjë, por me prokurorët. Le t'i shohim ata si forca policore e sistemit gjyqësor. Të dy organet përbëhen nga gjyqtar dhe prokuror profesionist, të cilët kanë kaluar vettingun. Kanë po ashtu edhe antar jo gjyqtar dhe jo prokuror, si unë dhe ti, për të mbikëqyrur procesin dhe për të siguruar që gjyqtarët dhe prokurorët bëjnë punën e tyre. Këta antar, jo gjyqtar dhe jo prokuror, po ashtu kanë kaluar rivlerësimin e tyre, kryer nga avokati i popullit me ndihmën e ONM. Të dy këshillat u ngritën në dhjetor 2018 dhe tani janë në punë. Aktualisht KLP po punon për të ngritur një grup të ri që do të hetojë dhe ndjek penalisht zyrtar të korruptuar dhe antar të krimit organizuar. Këtë grup e njohim si Njësia e Posaçme Antikorrupsion, ose shkurt SPAK, për të cilën do të flasim në një video tjetër. Ky organ do t'i çojë çështjet në gjykatën antikorrupsion, e cila do të ketë përgjegjësinë për të gjykuar dhe pastaj dënuar zyrtarët e korruptuar dhe antarët e krimit organizuar. Në të kaluarën, kushdo kishte para apo pushtet mund të ndikonte në sistemin e gjykatave në favor të tij. Në sistemin e ri, secili duhet veprojë sipas rregullave.
se i cili duhet jeti barabartë përpara ligjit. Kjo është reforma në drejtësi. Struktura e posaçme kundër korrupsionit e njohur si SPAK është thuajse gati. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Genti Ibrahimi deklaroi për News24 se 5 prokurorë janë të gatshëm të emërohen pasi e kanë kaluar vettingun, ndërsa 5 të tjerë janë në një proces të avancuar. Sipas tij do të pritet edhe 2 ose 3 javë që kjo strukturë të jetë gati për të nisur punën edhe që prokurorët të kenë një volum pune të përballueshëm. 38 muaj pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese në kuvend, institucioni më i rëndësishëm i reformës në drejtësi, struktura e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, ose siç njihet ndryshe SPAK, është drejt ngritjes. Kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Genti Ibrahimi tha gjatë një interviste për News24 se janë në fazën finale për krimin e SPAK, edhe pse pranoi se struktura do të nisë nga puna me një numër të reduktuar antarësh. Pra do bëjmë një llogari të bazuar në shifra për dalë me një vendim se cili do të jetë numri optimal për ta nisur SPAK-un. Padyshim që pastaj në muajt në vijim, në vitet në vijim, struktura do plotësohet me prokurorë të tjerë. Besoj që jemi afër finishit, në kuptimin që 10 kandidatë për në SPAK janë drejt finalizim, 5 kanë finalizuar garën, 5 të tjerë janë në një fazë të avancuar, kështu që unë mendoj që për momentin ne do të jemi ende në pritje për 2-3 javë, besoj, në pritje të ecërisë procesit vettingut. Nga 15 kandidat në garë për prokurorinë e posaçme, deri tani vetëm 5 kanë kaluar me sukses testin e vettingut. Për 3 të tjerë të konfirmuar nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, nuk dihet ende nëse do të ketë ankim në shkallën e 2 të vettingut, ndërsa 2 prej tyre janë ankimuar tashmë në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Gjatë shtatorit pritet të dalin në vetting 5 kandidatët e mbetur. Por sa duhet jetë numri antarëve që SPAK të fillojë nga puna? Nëse flasim sot nga këto 5 kandidatë vetuar, a mund të ketë një akt individual për secilin prej tyre nga ana e Këshillit për të emëruar dhe ngritur në detyrë në strukturën e posaçme? Po, padyshim, ne mund të emërojmë secilin prej atyre të 5-ve që e kanë përfunduar procesin e vettingut që sot, por kjo do të ishte jo inteligjente, duke pasur parasysh zhvillimin e punës që i pret ata, duhet bërë një llogari e tillë që prokurorët e rinj të prokurorisë posaçme të kenë një ngarkesë të arsyeshme pune. Pra vetëm 5 prokurorë janë tepër pak për të përballuar ngarkesën e pritshme të prokurorisë së re. Krahas SPAK, një tjetër sfidë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë është edhe zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm me mandat kushtetues. Në garë për postin e rëndësishëm janë 4 kandidat: Arta Marku, e cila ushtron funksionin përkohësisht, Olsian Çela, prokurori i krimeve të rënda, Fationa Memçaj, prokurore e apelit dhe avokati Lulzim Allushaj. Këshilli është në pritje të përfundimit të procesit të vettingut për kandidatin Olsian Çela, i cili është konfirmuar në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, por vendimi duhet të jetë i formës së prerë. Pas kësaj, Këshilli i thret kandidatët në intervistë dhe bën pikëzimin dhe renditjen e tyre për t'ia çuar në finale për votim Kuvendit të Shqipërisë. Ish-deputeti demokrat Klevis Balliu tha sot se ririndja apo zbaton kodin e mafias për të mbrojtur Agim Kajmakun, kreun e Bashkisë së Vorës. Ai tha se Rama e mbron pasi fshihet vet pas atij, ndërsa akuzoi prokurorin për mosveprim. Rilindja e mbron me kodin e omertës të mafjes, Agim Kajmakun, sepse një organizat mafioze, kodin e heshtjes e ka themelin e funksionimit të saj. Rama e mbron kriminelin e radhës, sepse pas çdo të inkriminuari që ai u servir shqiptarëve qëndron vet, me modelin e qeverisjes me krimin dhe për krimin. Omerta është nga katicat e Ramës në prokurori, që njësoj si shefi i tyre në qeveri, mbrojnë me heshtjen e institucionit të tyre të kërkuarin në Greqi. Megjithse prova tashmë i ka në dritë të diellit, Arta Marku e përfshirë nga ethet e konfirmimit, kërkon nga PD të dhëna që i ka në sistem. Kreu i opozitës vijon të akuzoj kryeministrin se mashtron dhe nuk mban premtime, pasi gjithçka që ka thënë ka qenë mashtrim me qëllim për të vjedhur dhe grabitur bashkë me kriminalët dhe oligarkët. Çdo projekt, program dhe politik është mashtrim për shqiptarët në shërbim të oligarkëve. Lulzim Basha rendit udhëtime dhe jetën e kryeministrit që jeton në luks dhe papunësi e varfëri për gjithë shqiptarët. Ndaj Basha përmes një videomesazhi kërkon largimin e Ramës pasi gënjeshtrave të tij u ka dalë boja. Në ndrejtimin e kryetarit të Kuvendit, Gramos Zoruçi, njëkohësisht koordinator politik i Partisë Socialiste për Jugun,
Në Vlorë është zhvilluar një takim me koordinatorët politik të Jugut. Në mbledhjen e mbajtur në ambientet e Pallatit Kulturës ishin të pranishëm strukturat e EPS-s. Në këtë qark, deputet, kryetar bashkie të rajonit të Jugut. Takimi me koordinatorët politik të Jugut vjen menjëherë pas nisjes së punimeve të kuvendit për këtë sesion të ri politik. Takimi u mbajt pa praninë e medias, ndërsa edhe informacionet rreth zhvillimeve aty kanë qenë mjaft të rezervuara. Ndrojmë temën e informacioneve. 35 vjeçari Arjan Shahaj nuk ka shfaqur asnjë pendes për vrasjen e të atit, madje me gjak ftohtësi ka pranuar autorsinë e krimit të rënd. Ai tha se e vrau të atin pasi i moshuari e keq trajtonte atë. I qetë dhe tepër gjak ftohtë, kështu i është përgjigjur grupit hetimor 35 vjeçari Arjan Shahaj një ditë pasi vrau të atin. 35 vjeçari nuk ka shfaqur asnjë pendes për vrasjen e të atit, madje tha se e goditi qëllimisht me sëpat për ta lënë të vdekur atë. Duke rrëfyer ngjarjen, Arjan Shahaj pranoi autorsinë e krimit të rënd dhe shpjegoi se e vrau të atin pasi ai e keq trajtonte. Në dëshminë e tij, 35 vjeçari tha se e kreu aktin e rënd me vedije të plot, pas dhunës që pretendonte se babai i moshuar ushtronte ndaj tij. Arjan Shahaj, i cili vuan nga problemet të shëndetit mendor që pas përfundimit të gjimnazit, e vrau të atin në një pyll të fshatit Shalës në Memaliaj, ku kishin shkuar për të prerë dru. 35 vjeçari ka qenë i dënuar me 12 vite burg për tentativë vrasje të bashkëfshatarit të tij. Ngjarje e ndodhur në vitin 1998. Pasi kreu dënimin, ai la qelinë e burgut të 10 vite më parë, por edhe pas kësaj Arjan Shahaj nuk rreshti së kryeri krime në familjen e tij, pasi tentoi të vriste të ëmën dhe pak kohë më vonë edhe një kushëririn e tij. Policia e Tiranës vion sekuestrimin e pamjeve të kamerave të sigurisë në zonat që frekuentonte 26 vjeçari Santiago Malko pasi ka dyshime se ai është gjurmuar prej 6 muajsh. Atentatorët kanë shfrytzuar momentin kur Malko ka lëvizur pamje të blinduar. Në kërkim policor janë shpallur 2 persona me precedent penal, të cilët pas vrasjes kanë thyer masën e sigurisë arrest shtëpie. Grupi i posaçëm i ngritur pranë policisë së Tiranës po heton rutinën e përditshme të 26 vjeçarit Santiago Malko për të gjetur ndonjë indicie që do të çonte në gjurmë të ekzekutorëve të tij. Sipas asaj që ka mësuar policia, Malko i kishte marrë masat për t'i shpëtuar ndonjë atentati. Nga verifikimet e kryera nga policia e Tiranës është zbuluar se 26 vjeçari Santiago Malko i drue një atentati prandaj për më shumë se 6 muajsh lëvizte me automjet të blinduar. Po për arsye ende të paqarta, në datën 27 ai lëvizi me një automjet tjetër ku dhe u qelluar për vdekje. Përveç pamjeve të kamerave të sigurisë pranë vendit ku ndodhi vrasja, policia ka sekuestruar edhe një sër pamjesh pranë banesës së 26 vjeçarit dhe të lokaleve që ai frekuentonte për të parë nëse mund të identifikohen persona të cilët e kanë gjurmuar prej kohësh. Pista më kryesore mbi të cilën policia po heton është ajo e konflikteve për drogë. Prej ditës së ngjarjes, në kërkim policor janë shpallur 2 persona me precedent penal të identifikuar me inicialet DA dhe LD. 2 persona të cilët janë shpallur në kërkim si autor të dyshuar të atentatit dhe 26 vjeçarit kanë qenë që prej maj të 2019 në masën e sigurisë arrest shtëpie. Por pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në rrugën Xhanfize Keko, personat nuk janë gjetur në banesat e tyre, çka kanë gjallur dyshimet e policisë se mund të jenë të përfshirë në këtë ngjarje. 2 të dyshuarit janë arrestuar nga policia e Tiranës në maj të këtij viti, pasi gjatë një operacioni policor u janë gjetur armë dhe municione, si edhe një sasi e vogël droge. Por gjykata i la në arrest shtëpie deri në mbyllje të hetimeve, mas të cilën ata e kanë thyer që prej 27 gushtit. 3 nga personat që mbetën të plagosur në përplasjen e 31 gushtit që nisi në Levan e më pas vjojnë në urgjencën e spitalit Fierit janë transportuar për mjekim më të specializuar drejt spitalit të traumës në kryeqytet. Në spitalin e Fierit vjojnë të marrin mjekim 2 të lënduar, gjendja e të cilëve është e stabilizuar. Pas ngjarjes së të shtunës që e mori zanafillën nga një sherr i nisur mes 2 familjeve në Levan,
dhe më pas përfundoi me 5 të plagosur në urgjencën e spitalit të Fierit. 3 prej të lënduarve lanë ambientet e këtij spitali dhe u transportuan drejt traumës për një mjekim më të specializuar. Aleksander Zhapaj, i plagosur me armë zjarri, është nisur në orët e para të mëngjesit drejt kryeqytetit e më pas janë larguar për në Tiranë edhe Erlind Muçaj e Klajdi Lamaj, të mbetur gjithashtu të lënduar me mjete prerse e mjete të forta. Momentalisht në mjediset e spitalit të Fierit ndodhen 2 prej të lënduarve, konkretisht Aldi e Gentian Zhapaj, 2 vëllezër të bijët e Aleksandrit. Mbrëmjen e 31 gushtit pas një grindjeje të dhunshme, Daniel Braçe hyri në repartin e urgjencës së spitalit të Fierit dhe hapi zjarr ndaj anëtarëve të familjes Zhapaj. Grindja që nisi në leva rreth 8 kilometër larg Fierit, vijoi edhe pasi të lënduarit ishin drejtuar për ndihmë mjekësore në urgjencë. Daniel Braçe mundi të hyjë në spital dhe të qelloi me armë kundërshtarët e përfshirë në grindje, ku mbetën 5 të lënduar me armë dhe sende të forta. Edhe pse mbrëmja e së shtunës solli panik në mjediset e spitalit të Fierit, tashmë puna vijon normalisht. Tani do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak. Kthehemi në studio, do të vijojmë me pjesën e fundit të edicionit informativ, procesin e rindërtimit të banesave të prekura nga tërmeti në Floq. Partia Demokratike e Korçës e ka konsideruar tërësisht korruptiv, ku sipas kësaj dege ka patur përjashtime politike dhe favorizime përmes rishfetit. Prandaj Partia Demokratike e Korçës kërkon nga prokuroria nisjen e hetimit për anëtarët e Komisionit të Vlerësimit të Dëmeve të Bashkisë dhe personave përgjegjës në institucionin e prefektit. Partia Demokratike e Korçës e ka konsideruar tërësisht korruptiv procesin e vlerësimit të dëmeve nga tërmeti në Floq. Në një deklarat për media, dega e Partisë Demokratike në Korçë akuzon kreun e qeverisë Rama se është tallur me banorët që fatkeqësia natyrore ju shkatroi gjithçka kishin. Pasi shëtiti me kuriozitetin e turistëve, rrugëve të fshatit të varfër, ku rilindja e tij urbane nuk ka mbërritur ende, pasi çeta e Komitetit Ekzekutiv dhe mbetjet e sigurimit të shtetit larguan allegjint mos i prisnin rrugën dhe në censur të plot mediatike, kryeministri, kryegënjeshtari dhe kryegastori Edi Rama premtoi se të gjitha shtëpitë e rënuara nga tërmeti do të ndërtohen paradimrit, po vjeshtën me reshje shiu dhe bore, ku do ta kalojnë mbi 1000 burra, gra, pleq, fëmijë të sëmurë dhe invalid. Ndërkohë, dega lokale e Partisë Demokratike në Korçë kërkon prokurorisë që të nisë hetimin për shpërdorim detyre për anëtarët e Komisionit të Vlerësimit të Dëmeve të Bashkisë dhe personave përgjegjës në institucionin e prefektit. Ky grup zyrtarësh duhet të përgjigjet penalisht, pasi kanë përjashtuar nga procesi për arsye politike dhe klienteliste 10 familje, duke favorizuar sipas denoncimit publik të banorëve kundrejt rishfetit ata që kanë shtëpi të dytë. Partia Demokratike e Korçës shpreh se zvarritjet burokratike apo korruptive të procesit të rindërtimit të shtëpive do të ishin shmangur nëse qeveria do të kishte shpallur gjendjen e emergjencës. 2100 aplikantë të interesuar për të bërë pjesë e policisë së shtetit do t'i nënshtrohen ditën e nesërme testimit me shkrim, ndërkohë që deri më 15 shtator janë të hapur aplikimet për rekrutimin e 100 studentëve që kanë përfunduar me rezultate të larta degët juridik, ekonomik dhe teknologji që duan të bëhen oficer të policisë kriminale. Pallati i Kongreseve hap dyert nesër për 2100 aplikantë që nga data 3 korrik deri më 15 gusht shprehën interesin për të bërë pjesë e policisë së shtetit. Testimi do të zhvillohet me shkrim dhe organizatorët me shkas nga numri i lartë i aplikantëve që garojnë për 500 vende vakante, kanë planifikuar ta zhvillojnë testimin të ndarë në 2 faza brenda së njëjtës ditë. Në fazën e parë do të marrin pjesë aplikantët e qarqeve, Tiranë, Berat, Durrës e Fier, të cilët duhet të jenë prezent në pallatin e kongreseve në orën 7:30 të mëngjesit. Në fazën e dytë do të marrin pjesë aplikantët e qarqeve, Gjirokastër, Vlorë, Elbasan, Korçë, Lezhë, Shkodër, Kukës dhe Dibër, të cilët duhet të jenë prezent në ora 12 në pallatin e kongreseve.
Rregullat janë strikte, ndërkohë që aplikantëve ju ndalohet të kenë me vete celular. Ata do të jenë të vëzhguar nga kamerat për të eliminuar abuzimet gjatë testimit, që përmban pyetje me karakter të përgjithshëm dhe janë formuluar nga Qendra e Shërbimeve Arsimore në Ministrinë e Arsimit. Pyetjet do të tërhiqen në orën 7. Testet janë në kuti të mbyllura, e me vull dhe hapen në prezencë të aplikantëve. Qelsi i përgjigjeve të testimit tërhiqet nga Qendra e Shërbimeve Arsimore në momentin ku përfundon testimi dhe mblidhen testet e pjesëmarrësve. Në prezencë të një grupi me rreth 30 aplikantë të zgjedhur si përfaqësi nga vetë aplikantët, bëhet korrigjimi me skatron dhe përgjigjet afishohen menjëherë në pallatin e Kongreseve. Sa kaq për të gjithë ata që duan të jenë pjesë e hetimit policor në Policinë e Shtetit dhe kanë mbaruar me rezultate të larta studimet për ekonomik, informatik dhe juridik. Aplikimet për 100 vendet vakante janë të hapura deri më datë 15 shtator. Të gjithë pasagerët që do të udhtojnë ditën e premte 6 shtator nga aeroporti Nën Tereza drejt Italisë dhe anës Sjeltas do të përballen me vonesa dhe anulime të fluturimeve. Njoftimi vjen nga Autoriteti i Aviacionit Civil Shqiptar, i cili u bën apel të gjithë pasagerëve që udhtojnë në këtë datë nga Tirana drejt Italisë dhe anës Sjeltas se do të përballen me pasoja të tilla për shkak të një greve që pritet të jetë 24 orëshe. Vonesat dhe anullimet vinë si pasojë e një greve të përgjithshme të transportit kombëtar në Itali. Për të shmangur pritjet e gjata, Autoriteti i Aviacionit Civil Shqiptar këshillon të gjithë personat që kanë parashikuar të udhtojnë nga dhe drejt Italisë në datën 6 shtator të kontrollojnë dhe të komunikojnë me kompanitë ku kanë rezervuar biletat e udhëtimit për të njohur nëse preket fluturimi i tyre apo jo. Ndërkohë që Shqipëria kategorizohet nga OBSH një vend ku fruthi ende nuk është eliminuar, Ministria e Shëndetësisë do të nisë verifikimin e çdo kartele vaksinimi në çerdhe, kopshte dhe shkolla. Sipas urdhrit, çdo institucion arsimor që nuk ka kartelën e vaksinimit të çdo fëmije do të ndëshkohet me gjobë. Apeli shkon edhe për prindrit që të vaksinojnë fëmijët e të mos besojnë lajmet e rreme. Sa kaq kalendari të vaksinave i është shtuar edhe ajo e rotavirusit. Pas alarmit të dhënë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për rikthimin në Shqipëri të fruthit për shkak të mos vaksinimit të fëmijëve, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu ka mbledhur strukturat vendore të shëndetësisë për planin e masave në terren në mënyrë që vaksinimi të shkojë te çdo fëmijë. Një fëmijë i cili nuk vaksinohet nuk është vetëm risk për veten, por është edhe risk për shokët e çerdhes, të shkollës, të kopshtit, është risk për komunitetin dhe patjetër dhe për popullatën. Ndaj nuk duhet të jemi neglizhent. Plani i masave parashikon trokitje dermodert të porsalindurit dhe kontroll rigoros në çdo institucion arsimor, publik apo privat, për kartelat e vaksinimit deri në gjobitja aty ku vërejnë shkelje. Nga sot, në këto 2 javë, do të ketë një verifikim në çdo shkollë, në çdo kopësht, në çdo çerdhe, publike apo jo publike qoftë ajo, për verifikimin e regjistrimeve duke u bazuar në verifikimin e kartelave të vaksinimit. Refuzimin e prindërve për të vaksinuar fëmijët OBSH i lidh me desinformimin që qarkullon në rrjetet sociale, nga disa rryma që lidhin atë me fen dhe disa të tjera me autizmin. Ndërkohë, Ministria Manastirliu apelon prindrit se vaksinat janë të sigurta. Shqipëria ka një mbulesë të mirë vaksinale, por si e gjithë Europa, edhe këtu po përballemi me stereotipe të gabuara lidhur me vaksinimin si pasojë lajmeve të rrema që qarkullojnë për vaksinat, që dekurajojnë vaksinimin, i cili në fakt është i sigurt dhe i domosdoshëm sepse shpëton jetë. Një ndër 10 sfida të shëndetit publik është pikërisht lufta ndaj refuzimit dhe hezitimit të vaksinave. Ministria lajmëroi dhe futjen e një vaksine të re, atë të rotavirusit, me rëndësi për parandalimin e sëmundjeve që prekin traktin intestinal ndër sëmundjet më të shpeshta te fëmijët. Banorët e Ysberishtit në Tiranë vazhdojnë të vuajnë problemet në furnizimin me ujë të pishëm, të cilat shtohen sapo nis vera. Në shumë pallate furnizimi bëhet me botet e bashkisë, çka sipas banorëve të intervistuar nuk plotson as nevojat më minimale. Zona e Ysberishtit në Tiranë mbetet një nga zonat më problematike sa i përket furnizimit me ujë të pishëm, ndërkohë që ky problem shtohet me verën. Ajo që ta bit është fakti se ka banor që furnizohen normalisht me ujë nga rrjeti,
E të tjerë ngjitur me ta që i falen autobotëve që sjell bashkia. Këto pallate e tjera dhe kanë, ne jemi problem, e sidomos shkalla lart. Ikim me sypalar fëmijët në punë. Në mëngjes që s'kan ardhur fare ujë. Ka pasur. Ka pasur dhe që s'ka fare. Janë 8 hyrje në një kat. 8 kate, nga 8 hyrje, 64 hyrje. Por me bote nuk mbushen depozitat, thonë banorë të tjerë. Unë jam ka 8, kupton, po pa ai s'ka 3-4 ditë qeshun pa ujë. Po kur vin boti nuk e mush gjithë, ke parasysh. Tash që është kohë e verës nuk vjen. Nuk vjen pra. As për të larë. Me autobotës, jo. A është i mjaftueshëm? Nuk është i mjaftueshëm. Pallati jon ka pusë dhe kemi qenë pak më mirë, po pjesa tjetër e lagjës janë shtëpitë private dhe këto janë shumë keq me pjesën e ujit. Ka ndodhur që s'u ka ardhur fare ujë? Ka ndodhur. Ka ndodhur, zakonisht fundjavave ndodh që nuk vjen. Ndërsa unë personalisht të shtëpia ime më ka ardhur ujë, po kurse te daja që ka një lajm tutje ka 3 ditë që vjen fare ujë, kanë bler ujë, sepse nuk ka fare. Për cilën zonë flasim që është problematike? Tek zona e Mistomamës. Të tjerë familjarë që jetojnë në këtë zonë prej më shumë se 10 vitesh, thonë se situata ka përmirësim ditët e fundit, pas riparimit të një defekti në linjë nga ujësjellsi. Vetëm një ditë të hënë të martë u rregullua se kishte defekt. Problematika është gjithë lagja, gjithë për ujin. To 2-3 ditë e kanë rregulluar pak në fjalë, po ka qenë shumë keq me ujin. Me depozita nuk e ble. Varet me ditë. Tani mbar që kemi pak problem. Lagja më e re e Tiranës e mbushur me pallate të larta pas viteve 90, numëron rreth 30.000 banor që jetojnë në zonën Ysberisht, Unazere dhe Fushë Mistomame. Problemet me ujin e pishëm nisën me ndërtimet shumë kaçe, investime private që nuk u shoqëruan me investime në infrastrukturë nga ana e shtetit. Në korrik të vitit 2016, Bashkia e Tiranë premtoi furnizim të rregullt me ujë të zonës problematike, përmes rrjetit të ri 1.2 kilometra dhe ndërtimit të depos me kapacitet 4.000 metra kub. Por në realitet, problemet për banorët nuk kanë marrë fund. Universiteti Luarasi mirëpret maturantët dhe studentët për të regjistruar për vitin e ri akademik. Mesatarja e lartë e maturantëve dhe interesimi në rritje është një vlerësim për stafin akademik, i cili është i angazhuar për dhënë informacionin e duhur dhe për të orientuar sakt që zgjedhja e tyre të jetë e duhura për një punësim të sigurt nesër. Universiteti Luarasi ka hapur dyert dhe ka pritur maturantët e parë për të regjistruar për vitin e ri akademik si student. Të dhënat nga studentët e parë të regjistruar këtë të hënë sipas rektorit të Luarasit, profesore Temrukës, flasin për një nivel të lartë, gjë që provon vlerësimin pozitiv për këtë universitet, i cili ofron 3 deg studimi: ekonomik, drejtësi dhe teknologji informacioni. Historia e regjistrimeve ka qenë shkëlqyer për Luarasin, duke krahasuar me vitin e kaluar, vërtet Luarasi ka një rritje që është befasuese për mua. Deri tani kemi më shumë se 110% regjistrime në raport me vitin e kaluar. Kjo është fryt i besimit që kanë shqiptarët dhe maturantët tek Luarasi. Mesatarja e lartë e maturantëve dhe interesimi në rritje për këtë universitet është një vlerësim edhe për stafin akademik, i cili do të jetë i angazhuar për gjatë gjithë muajit për t'u dhënë maturantëve informacionin e duhur dhe të saktë. Pedagogët këtu orientojnë dhe teknikisht studentët se çfarë hapash duhet të ndjekin për procesin e regjistrimit. Ne po mundohemi që të krijojmë të gjitha kushtet sa më të përshtatshme për të pritur maturantët. Bashkë me regjistrimin, ne do japim edhe një set informacionesh mbi fillimin e leksioneve, mbi mailet që vetë universiteti do ja uapi për të garantuar një komunikim të vazhdueshëm midis stafit akademik dhe studentit. Një broshurë e organizuar dhe përgatitur për vitin e ri akademik, si dhe një javë fillestare para përgatitore, me të cilën studentët do njihen me Luarasin dhe se si Luarasi funksionon, në mënyrë të tillë që inserimi i futjes e tyre në Universitetin Luarasit të jetë sa më i thjeshtëzuar dhe të jenë sa më gati që të kenë menjëherë sukses me aprovimet e para. Rektori i Universitetit Luarasi, profesor Ruka, ka një thirrje drejtuar prindërve dhe maturantëve në nisje të procesit të regjistrimeve në universitet. Sigurisht kanë mundësi zgjedhje sepse ka shumë shkolla të larta, por Luarasi është një ndër 4 universitetet më të mira të Shqipërisë, me besueshmëri shumë të lartë. Fjala cilësi është sinonim i Universitetit Luarasi. Për këtë them me bindje për të gjithë ata që nuk kanë vendosur akoma të bëjnë zgjedhjen e tyre, të mos hezitojnë, të vinë tek Luarasi. Mund të bëjnë xhiro dhe në universitetet tjera, por jam i bindur që në fund do përfundojnë të regjistrohen tek Luarasi.
Drejtuesit e Universitetit Luarasi presin të gjithë studentët e rinj, përveçanërisht edhe ata nga rrethet, të cilët kanë vendosur të përvetsojnë dijet tek Luarasi, si mundësia më e mirë për një karrierë të sigurt. 18 vjeçarja nga Gjirokastra dëshiron që të jenë një prokurore. Thotë se Luarasi është zgjedhja më e mirë për të arritur ëndrrën e saj. Vendosa për Luarasin duke qenë se para disa kohe në gjimnazin tonë erdhën disa profesorë nga universiteti dhe na folën në përgjithësi për universitetin. Kisha dëgjuar për universitetin, kisha dëgjuar fjalë shumë të mira për degën e drejtësisë. Ka qenë ndër që e vogël dhe kam dashur që e vogël të bëhem prokurore. Dhe shpresoj të bëhem prokurore. Dhe të gjitha mundësitë janë përpara, nuk diskutohet. Patjetër. Mirë, shumë sukses. Shumë sukses. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të nderuar shikues. Për më gjëri mund klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty lajmet I keni në kohë reale, të shoqëruara nga foto dhe video. Gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News24 nëpërmjet live streamit. Faleminderit që na ndoqët.